Prokuroria për krimet e rënda me ndihmën e bashkëpunëtorit të drejtësisë Kristi Pine zbardh çmimet që vrasësit kanë përfituar për të vrarë apo vendosur tri të ulë në disa ngjarje të ndryshme. ABC News ka mësuar se të dyshuarit si vrasës kërkonin nga 20 deri në 50 mijë euro për kryerjen e një vrasje apo vendosje të sasisë së tri të ulit. Ky grup prej 6 personash sipas policisë drejtohej nga Admir Tafili. Në datë 16/2/2015 është bërë mundur zbulimi dhe dokumentimi një grupi të strukturuar kriminal me tendencat e vrasjeve me pagesë, me armë zjarri dhe vendosjen e lëndëve shpërthyse eksplozive. Kjo organizatë kriminale ose ky grup kriminal po hetohet në tërsinë e vet, qoftë për nxitësit, shtytësit ose porositësit, por edhe për personat e tjerë të inkriminuar që me veprimet ose mos veprimet e tyre kanë mundësuar kryerjen e krimeve të kësaj organizate. Sipas dosjes hetimore, thuhet se Pine ka planuar se vetëm në dy raste ka marrë pjesë vetë duke kryer porosin. Ai ka thënë se me ndërmjetësimin e Aleksandër Goros ka planuar porosin nga Admir Tafili dhe se ka kryer vrasjen e Ibrahim Manit më 25 qershor të vitit 2014 në Shkodër. Këtë vrasje Pine ka thënë se ka kryer për nder ndaj Tafilit, pasi ky i fundit dyshonte se Mani e kishte spionuar tek hasmit e tij. 24-vjeçari Pine ka thënë se me porosit Alfred Qefalis ka marrë përsipër edhe të vras Edmond Çakmashin, kundrejt shumës 30 mijë euro. Pas ndjekjes disa ditore, Pine ka planuar se me 5 shtator të 2014 ka qelluar në drejtim të Çakmashit, kur pasoi ky i fundit ka mbetur i plagosur. Këtë vrasje sipas Pines e kishin porositur disa persona me të cilët ai ishte në hasmëri. Gjatë dëshmisë së tij, Pine ka treguar se i dyshuar Aleksandër Goro e kishte porositur për të vrarë dy biznesmen në Pogradec kundrejt 50 mijë eurove dhe hasmin e Goros kundrejt 20 mijë eurove. Të tre këto vrasje të porositura, Pine ka thënë se nuk i ka realizuar dhe për këtë fakt nuk është paguar. Mësohet se Kristi Pine ka treguar edhe për vrasjen e Leonard Muratajt në Durrës. Referuar deklarimeve, mësohet se Pine ka pranuar se ishte porositur nga Tafili për të vrarë Muratajn kundrejt shumës prej 50 mijë eurove. Ai ka thënë se bashkë me një shtetas nga Durrësi ishte vëzhguar për disa ditë Muratajn, por nuk e ka kryer dot, duke mohuar faktin se ai është ekzekutori i tij. Hetuesit thonë se i pandehuri ka treguar edhe për ngjarjet që dyshohet se i ka kryer Alfred Qefalia, edhe pse ky i fundit nuk i ka pranuar. Sipas dëshmisë së 24-vjeçarit, Qefalia ka vendosur sasinë e tritorit në lokalin e Armando Cekës kundrejt 20 mijë eurove. Sipas së shpërthimit të ndodhur më 26 shkurt 2014, mbetën të plagosur 3 persona, ku 2 prej tyre kanë pësuar gjymtimin e këmbëve. Gjithashtu i penduari Pine ka thënë se edhe vendosjen e eksplozivit në makinën e drejtorit të burgut të fushkrujës Arben Suloj e ka bërë Alfred Qefalia. Sipas tij, vendosja e tritorit është porositur nga Tafili, i cili mendohet se është porositur nga një i burgosur tjetër për të cilin po vijojnë hetimet.